Përshëndetje të nderuar televizionistë, Drita Televizion do të jemi bashkë në këtë edicion informativ. Njohi me zhvillimet e ditës. Policia e shtetit ka marrë masa për samitin e liderëve të Bashkimit Evropian dhe atyre të Ballkanit Perëndimor, që do të zhvillohet në Tiranë më datë 6 dhjetor. Përmes një deklarate për media, drejtori i Departamentit për Rendin dhe Sigurinë Publike, drejtuesi i lartë Reban Jaupi, ka bërë të ditur me detaje planin e masave të ndërmarra nga ana e policisë, ku përfshihet edhe bllokimi disa rrugëve në kryeqytet. Drejtori i Departamentit për Rendin dhe Sigurinë Publike, Reban Jaupi, ka dalë në konferencë për mediat në lidhje me planin e masave të hartuara në kuadër të zhvillimit të samitit të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, që do të mbahet në Tiranë më 6 dhjetor. Jaupi ka bërë me dije se plani i masave do të nisë zbatimin nga ora 14 e datës 5 dhjetor deri në përfundim të samitit. Gjatë dhe pas zhvillimit të samitit është parashikuar ky perimetër sigurie. Bulevardi Dëshmor të Komit nga uret mund të shifni dhe të pasyruar, nga ura e Dajtit dhe të sheshi Nën Tereza. Bulevardi Barancur, nga kryzimi rrugës Elbasanit dhe të kryzimi rrugës Ibrahim Rugova, pra midis urës rrugës Elbasanit dhe rrugës Tajvanit. Rruga Papa Gjopali 2, nga e të cëja Radio Televizion Shqiptar dhe Stadiumi. Rruga Dervish Shima, rruga Asim Zeneli, rruga Femistokli Gërmeni pranë rrugës Elbasanit dhe në kryzimin me Papa Gjopalin e 2. Po kështu rruga Ismail Qemali nga kryzimi i liceut deri tek kryzimi me rrugën Ibrahim Rugova në blok. Rruga Mustafa Matoiti pranë shkollës Kosova. Rruga Jul Varibov pranë postës rrugës Elbasanit deri tek kryqëzimi me rrugën Papa Gjopali 2. Rruga Fatmir Haxhiu, që është ngjitur me ETC-n. Rruga Lek Dugagjini nga sheshi Shopen deri te stadiumi Air Albania dhe përreth stadiumit. Rruga Skëndëlajt Llagami dhe rruga Paik Konica. Në këto akse rrugore do të ndalohet parkimi, qarkullimi automjeteve dhe i qytetarve, ndërsa do të lejohet vetëm lëvizja e qytetarve që janë banor brenda perimetrit të sigurisë. Theksojmë se kufizimi im sipër përbëjnë perimetrin e sigurisë së samitit dhe për këtë kërkojmë mirëkuptimin e qytetarve për të respektuar kërkesat dhe procedurat ligjore të normuara nga policia e shtetit. Njësër aksis urbane dhe nacionale do të mbyllen të hënën dhe të martën, ndërto rrugët brënda perimetrit të siguris, si dhe aksin nga aeroporti Rinasi deri në Tiranë. Brënda perimetrit të vendosur në Tiranë do të lejohet vetëm lëvizja në këmbë e banorve rezident në këto zona. Gjithashtu do të ndalohet qarkullimi automjeteve të tonazhit të rënd nga Shkodra, Lezhë, Thumana dhe Fushkruja drejt kryeqytetit. Kryepartisë Demokratike Sali Berisha injoron thirrjet e policisë për ta zhvilluar në një kohë tjetër protestën e opozitës dhe jo më 6 dhjetor, ditën kur në Tiranë do të mbahet samiti mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Berisha i bëri apel qytetarëve që të dalin në shesh kundër qeverisë Rama. Nga Selia Bluaj denoncoi vëllain e kryeministrit Rama dhe ish-këshilltarin e ministres së punëve të jashtme Olta Gjaçka, se po i plaçkisin qytetarëve europian miliarda euro përmes projektit mafioz të portit të Durrësit. Kryedemokrati Sali Berisha është i vendosur për të protestuar kundër keqqeverisjes së vendit nga Edi Rama më 6 dhjetor, ditën kur lidhët evropian do të mbledhen në kryeqytetin shqiptar, në kuadër të samitit të nivelit të lartë mes BE-s dhe vendeve të Ballkanit. Ai bëri thirrje qytetarëve që të bashkohen opozitës në bulevardin Dëshmorët e Kombit, edhe pse policia ka caktuar si pjesë e perimetrit të sigurisë ku lëvizje do të jenë të ndaluara. Në konferencën e përjavshme me gazetarët, Berisha u shpreh se protesta është një e drejtë e vetë qytetarëve dhe këtë të drejtë ai nuk do ta negocojë me kryeministrin Edi Rama. Kemi shpallur protestën tonë në bulevard, kushtetuta na autorizon që të protestojmë në bulevard. Pik. Nuk kemi në Edi Rama kërkon përballje, ne do përpiqem ta shmangim atë ditë, por mund t'ja rezervojmë kur të dojë. Ne do përpiqem, atë ditë nuk dëshojmë, atë ditë jemi për ashtu. Po në qofë sa i kërkon përballje, është punë e tij pastaj. Ai i bën llogaritë shumë gabim.
Ndërkash, Berisha denoncoj dhe ish këshiltarën e ministres së brëndshme Olta Gjaçka. Si pas Berishës, vaj Edi Ramës, Olsi Rama dhe miku i ti, Amant Josifi janë në krye të skemës së plaçkitjes së qytetarëve europian për mes projektit të portit të Durrësit. Unë këtu kam dalë disa herë para jush për aferën për vjedhjen e 2.2 miliard eurove nga rrjeti i Amant Josifit. 2.2 miliard, ortakut të Edi Ramës. Me dokumenta, Edi Rama ka qenë ortak me Amant Josifin. Amant Josifi, bashkë me imbuluar politikisht krejtësisht nga Edi Rama, dhe gjithmonë sheshela fam, Olta Gjaçka, po, se ka qenë këshiltari saj, në të gjitha mafiozitetet e ti, ka patur Natasha Gjaçkën, mamin e ministrës strategjike. Truri i kësaj vjedhje të madhe është Olsi Rama, bashorti i gaçe i Olta Gjaçkës dhe jo më pak pranvera Strakosha. Kreu i Demokratëve adresoi dhe çështjen e nongratës ku sipas tij SBA nuk ka asnjë provë. Sipas Berishës kjo gjë provohet me faktin se vetë ndihmës sekretari i SBA-s Gabriel Escobar, pak muaj pas vendimit të Departamentit Amerikan të Shtetit, ka kërkuar hetim për të. Ministra e jashtme Olta Gjaçka ka takuar ministrin e jashtëm grek Nikodendia. Sipas ministres, gjatë takimit është ndarë një të vizion për të ardhmen dhe marrëdhënien mes dy vendeve për të angazhuar në mënyrë konstruktive për të mirën e popullit dhe të rajonit. Çështja e ndarjes së urave detare dhe dërgimi për zgjidhje përfundimtare në gjykatën ndërkombëtare në Hagë ishte një ndër temat kryesore të diskutuara që ministra Olta Gjaçka zhvidoi në Athinë me homologun grek Nikodendias. Përmes një njoftimi zyrtar, ministra e jashtme sqaroi se për çështjen e detit është diskutuar parimisht. Gjatë takimit ministrat u ndalën edhe diskutuan në parim çështjet që kanë të bëjnë me gjetjen e zgjidhjeve të nevojshme për fshir ligjin e luftës, marrveshjet kufitare mes dy vendeve, referimin në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë të çështjes së kufizimit të zonave detare, duke shprehur përkushtimin për të ecur përpara drejt zgjidhjeve me përfundim reciprok. Takimi mes dy ministrave Gjaçka dhe Dendias ka pasur jehon të gjerë në mediat greke, ku sipas Ekathimenerit thuhet se në varësi të rezultateve do të përcaktohet dhe diskutimi që do të zhvillohet më 6 dhjetor, ditën kur kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis do të mbërrijë në Tiranë për të marrë pjesë në samitin e Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor dhe do të takojë homologun e tij Edi Rama. Në 20 tetor 2020 Shqipëria dhe Greqia morën vendimin për dërguar në Hagë çështjen e detit, mirë por kur kanë kaluar përthuajse 2 vjet, kjo ende nuk ka ndodhur. Greqia dhe Shqipëria kishin rënë dakord për një zgjedhje për marrëveshjen e detit në vitin 2009, por ajo nuk u zbatua kur, pasi Shqipëria nuk e ratifikoi atë, pasi gjykata kushtetuese e rrëzoi marrëveshjen. Ishte kryeministri aktual shqiptar Edi Rama si lideri opozitës në atë kohë, ai që çoi marrëveshjen e ZE të 2009-s, duke çuar në gjykat vitin kur vendi u andarsua zyrtarisht në NATO. Partia Demokratike ka denoncuar abuzimin e qeverisë në vjedhjen e të dhënave personale dhe ndikimin e parave publike dhe fondeve publike për procesin zgjedhor në mbledhjen e Komitetit Ndërparlamentar Shqipëri-Bashkimi Evropian për Stabilizim Asociimin. Në një postim në rrjetet sociale, deputetja Rita Tabaku tha se është miratuar një rezolut ku shfaqet një sër shqetësimash për vendin. Demokratët kërkojnë në Parlamentin Evropian shtimin e monitorimit të procesit zgjedhor, pasi sipas tyre qeveria Rama po abuzon me vjedhjen e të dhënave dhe kanë ndihmuar me paratë dhe fondet publike në këtë proces. Deputetja Rita Tabaku përmes një video në rrjetet sociale tha se në PE është miratuar një rezolutë ku shfaqet një sër shqetësimesh për vendin. Dje dhe sot në Parlamentin Europian është folur Shqip, është folur Shqip me ato që sot janë shqetësimet kryesore shqiptarve. Me propozimet e Partisë Demokratike u miratua një rezolut ku në krye dhe në rend të ditës ishin shqetësimi për zgjedhjet dhe eliminimi i çdo ndikimi të pushtetit, duke filluar nga të dhënat personale dhe deri tek ndikimi i parave publike dhe i fondeve publike në procesin zgjedhor. Shqetësimi kryesor ishte njëkohësisht korrupsioni dhe rënja e indeksit Transparency International. Por, njëkohësisht, lufta ndaj krimit organizuar, eliminimi të gjithë ndikimit që mund të ketë mbi organet e reja të drejtësisë.
mediat, azil kërkuesit dhe shumë elemente të tjerë, të cilët sot në rend të ditës po diskutojnë në Tiranë, ne arritëm të sjellim sot këtu në Bruxelles. Nuk ka absolutisht asnjë rrugë tjetër për ta ndërtuar Shqipërinë përveçse procesit të integrimit evropian, për ta shfrytzuar gjithë potencialin që ky proces ka e për të bashkëpunuar, për të bashkëbiseduar edhe me kolegët tanë këtu në Parlamentin Evropian se kush është me të vërtetë sot Shqipëria reale. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, edhe gjatë mbledhjes së Komitetit Ndërparlamentar Shqipëri-PE, vënë theksin tek liria e medias, sipas tyre censura e vendosur dhe mungesa e kushteve për gazetarët ka ndikuar negativisht në procesin e Shqipërisë. Vjen informacione nga ekonomia. Bordi i transparencës ka publikuar çmimet e reja të karburanteve në vend. Në vendimin e ri të bordit, nafta është rritur me 8 lekë dhe nga 206 lekë që ishte do të qitet 214 lekë për liter. Rritje ka pasur dhe benzina e cila nga 191 lekë që ishte do të qitet me 195 lekë për liter. Ndërkohë çmimi i gazit ka mbetur i pandryshuar dhe do të vazhdojë të qitet 71 lekë për liter. Çmimet e caktuara nga bordi do të jenë të vlefshme deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, ku do të pasqyrohen ndryshimet e çmimeve shqitjes. Vjen me të tjera informacione, një 40 vjeçar u plagos me armzjarri në orët e para të premtes në Durrës. Daniel Busher dyshohet se u sulmua nga 28 vjeçari Gabriel Peqini, i cili është ende i lirë. Një 40 vjeçar u plagos me armzjarri në orët e para të së premtes në Durrës, Daniel Bushi dyshohet se u sulmua nga 28 vjeçari Gabriel Peqini, i cili është i lirë në Arati. Daniel Bushi, banor i Durrësit, u paraqit në orët e para të mëngjesit në spitalin rajonal dhe kërkoi ndihmë mjekësore për plagë me armzjarri. Mjekët zbatuan protokollin dhe menjëherë thirrën policinë. Pas veprimeve të para, konfirmuan se 40 vjeçari ishte sulmuar me armzjarri. Ngjarja kishte ndodhur në lagje numër 17 të qytetit bregdetar, ku gjurmët e plagosjes ishin të dukshme edhe disa orë më pas. Hetime treguan se Daniel Bushi është plagosur nga 28 vjeçari Gabriel Peqini. Ky i fundit tashmë është në Arati, ndërsa policia e Durrësit thotë se po punon për ta vënë në pranga. Daniel Bushi nuk rezulton një emër i panjohur për policinë, pasi në vitin 2016 është arrestuar për armbajtje pa leje. Burime thonë se plumbat pasuan një konflikt mes Daniel Bushit dhe Gabriel Peqinit, shkashit e të cilit mbeten ende nën hetim. I plagosuri njihet si person me precedent penal nga policia e Durrësit. Daniel Bushi ka qenë arrestuar në vitin 2016 për armbajtje pa leje. Dështon sërish gjyqin ndaj Arber Paplekat, ish efektivit të forcës Renea, të akuzuar për vrasjen e Pjorin Gjuvanit në prag të zgjedhjeve të 25 prillit të vitit të kaluar. Avokati i tij ndërkohë ngulmon në kërkesën për transferimin e procesit në Tiranë, pasi e cilëson gjykatën e Elbasanit si të pasigurt. Gjykata e Elbasanit nuk më arrin të nisë gjykimin në themel të dosjes ndaj Arber Paplekat, ish efektivit të forcës Renea, të akuzuar për vrasjen e eksponentit të Partisë Socialiste, Pjorin Gjuvani, 4 ditë para zgjedhjeve të 25 prillit të vitit 2022. Seanca u shtyp pas përveç dy të akuzuarve të vetëm mungonte edhe Emiliano Prenga, një prej 4 të plagosurve të ngjarjes. Ndërsa shtyret e seancave janë kthyer në një sa kërkesa avokatit të Paplekat për transferimin e gjykimit nga Elbasani në Tiranë, ka krijuar një përplasje tjetër me përfaqësuesit e familjes Gjuvani, të cilët janë kundër. Në shkresë mes argumenteve, thuhet se zona gjykatës së Elbasanit është pasigurt për garantimin e sigurisë fizike të Arber Paplekat, por avokati pranoi të komentojë më shumë. Ngjarja që përgjaku fushatën për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit 2021, duke krijuar edhe një përplasje politike, u shënua më 21 prill në lagjen e 5 majit. Antar të strukturës së Partisë Demokratike për mbrojtjen e votës, pjesë të cilës ishte dhe Arber Paplekaj, ndaluan aty Mehmet Grecën, të cilën akuzonin se po blente vota për llogari të Partisë Socialiste. Debatet përshkazuan në përplasje me armë ku mbeti i vrarë Pjorin Gjuvani me profesion mjek dhe i njohur si aktivist i Partisë Socialiste. Të plagosur mbetën Eltion Budinaku, 32 vjeç, Emilian Prenga, 39 vjeç, Palvo Vuksani, 50 vjeç, dhe punonjëse e policisë Gjensila Sota, 27 vjeçe. Ishtë në drejtorit e policisë vendore Nikolaj Palla dhe Albert Nushi, pasi akuzohen se dështuan të parandalonin për plasin e dy grupeve. Ndërsa 6 efektiv të forcës Shqiponia të përreshtuar u rikthyen në detyrë nga gjykata apelit Durrës. Le të ndjekim parashikimin e motit.
teritori shqiptar për ditën e shtunë. Parashikohet të përshkojnë nga një mot i qëndrueshëm me vranësira dhe ekthjellime kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 17 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësim mesatare, 1 deri në 8 metra për sekond, në drejtimin veriperëndimor. Çka do të bëjë të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 9-14 gradë Celsius, Kukës 3-7 gradë Celsius, Peshkopi 7-10 gradë Celsius, Tiranë 11-16 gradë Celsius, Durrës 13-16 gradë Celsius, Kavaj 13-16 gradë Celsius, Elbasan 10-16 gradë Celsius, Berat 9-15 gradë Celsius, Korç 3-7 gradë Celsius, Florë 12-17 gradë Celsius, Gjirokastër 7-12 gradë Celsius, Saran 10-14 gradë Celsius, 23 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 10 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare, 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë: Mitrovic 2-9 gradë Celsius, Podujev 2-8 gradë Celsius, Skënderaj 0-8 gradë Celsius, Pej 6-8 gradë Celsius, Prishtin 3-9 gradë Celsius, Gjakov 3-9 gradë Celsius, Malishev 2-9 gradë Celsius, Gjilan 3-9 gradë Celsius, Ferizaj 2-10 gradë Celsius, Kaçanik 3-8 gradë Celsius, Prizren 3-8 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionet të tjera informative. Deri atëherë, mirë takofshëm.